Prej 1913-se deri më sot janë këto uniformat e mbajtura nga efektivet e policisë, ndërsa së shpejti policia e shtetit do të ketë një uniform të re e vendosur me një konkurs ndërkombëtar, bëri me dije ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri gjatë ekspozitës Policia që duam. Kemi ekspozuar jo pa qëllim uniformat e punonjësve të policisë së shtetit që nga koha kur policia e shtetit ka lindur. Sepse sot duam bashkë me të rinjtë, po mbi të gjitha bashkë me qytetarët, të hapim konkursin ndërkombëtar për uniformën e re të policisë së shtetit. Për ministrin e Brendshëm, një policisë mund të arrijë suksese pa bashkëpunimin me komunitetin, ndaj është e rëndësishme rivendosje një besimi të thyer ndër vita. Qyteti nuk mund të jetë më i sigurt në rast se policia dhe qytetarët nuk bashkëpunojnë bashkë. Por që të arrijmë deri këtu dhe të rekuperojmë çfarë kemi lënë pas në këto 20 e kusur vite, na duhet që të bëjmë punë kolosale për të rikthyer besimin e qytetarëve tek policia e shtetit. Na duhet punë kolosale për ta bërë policinë partner të qytetarëve. Sepse ne realisht duam policinë e ligjit, policinë e qytetarëve, policinë e komunitetit dhe jo policinë e frikës. Policia që duam e ndarë në dy stenda për fshirë të shkuarën dhe si e mendojnë fëmijët e sotë me vizatimet e tyre, ka ndikuar dhe tek ministri Tahiri, i cili për pak çaste ka vendosur që të vizitoj ekspozitën së bashku me djalin e tij të vogël.